Përshëndetje, takojmë sërish së bashku në edicionin e lajmeve. 46 vjeçarët Leonard Theodori, njohur ndryshe si Koçole, dhe Fatmir Sulovari, alias Fatmir Krasniqi, dyshohet të jenë ekzekutuar dhe groposur në fshatin Vrin të bashkisë Konispol. Si të shihet nga pamjet që siguron ekskluzivisht për News 24, Shpresa Dine, gazetarja jon, forcat të shumta policore janë nisur drejt vëndit të ngjarjes. Dhe do të lidhem tani me kolegen Dine për të mësuar më shumë. Shpresa, përshëndetje. Disa ditësh, zhytja e dy personave, Fatmir Sulovari dhe Leonard Theodori, është diskutimi i nga qytetarët, nga fshatarët e fshatit Çuk, por edhe të ardhët të shumë nga fieri banori të cilës është ai Fatmir Sulovari. Sot, mëngjesin e sotëm, mbas protestës që kanë bërë familjar të Fatmir Sulovarit para mbas ditën e dieshme në komisariatin e policisë Saran, sot mëngjesin e sotëm forca të shumta policie të FNSH-s dhe 10 familjar, rreth 50 familjar, janë nisur drejt fshatit Vrin, aty ku dyshohet se mund të jenë groposur të dy personat e zhdukur, 46 vjeçarët, e zhdukur prej 18 ditësh tashmë. Dhe kanë shkuar për të kreur gjithë zonën dhe si pas familjarve, përveç se janë rreth 50 veta që janë nisur drejt Vrinës, ata janë të pajisur edhe me dron për ta kreur më me qetësi dhe më me seriozitet dhe më me kujdes zonën ku dyshohet se mund të jenë groposur të dy personat. Ndërkohë, ditën e dieshme janë sekuestruar që nga 10 dhe par 10 që nga operacionet e policisë, janë sekuestruar 8 mjete, ndërsa janë shoqëruar në komisariat dhe dërguar në policinë e Vlorës rreth disa persona, emrat e të cilëve nuk mundem t'i bëj të ditur, për të cilët me sa dihet janë me precedent penal dhe që dyshohet se mund të jenë autorët e kësaj ngjarje të rëndë. Kur shpresa të lutem, prej sa kohësh rezultojnë të zhdukur dy personat? Prej 18 ditësh. E kuptoj. Dakor, faleminderit për informacionet e përcjella në studio deri në këtë moment. Faleminderit juve.